e shikoj ato në YouTube ose në Google. Vende zënxëra të ndryshme prej cilave më motivuosh, por ti qenë ke edhe patriot, po e shoh që i ke shkruajtur këtu edhe Kosovës. Po. Ata leze? Po. Kosovë, o vendi im i bukur, i mallëngjyrë gjithmonë për ty, me shumë mundë sakrifica e fitove këtë liri, me shpalljen e pavarësisë, me 17 shkurt, Republika e Kosovës u bë shteti më i ri në botë, edhe pse jam i vogël. Unë një gjë e di, se Adem Jashari luftoi për liri. Për çfarë din ti për Kosovën, sepse ti nuk e qenë fare kur Kosova ka qenë në luftë? Po, na ka tregu... Kanë duhet me nga të regu mësusja dhe arsimtarja, ta ne e këmë lidhë që ato, që a këmë ditë edhe e këmë shkru për zinë. Do të thëtë bisedoni në shkollë për mësoni në fakt në shkollë për Kosovën dhe për gjani në Kosovës. Por Haris, duke qenë se ke shkrujt ka shumë poezie, ke me ndu ndonje e, ta botosh ndonje liber? Po, në fakt, ja këmë njësë, si së thash, së këmë thonë edhe në emisionin e parë. Te kaluarme. Po, e kam filluar. Në ka shkon mirë për momentin, tash edhe disa javë ndoshta e bëtoj librin. Po sa poezi ke shkruaj deri tash? Më zgabofsha i kë shkruajtur 17 poezi dhe më duhen 30. 30 të duhen për me i shkruaj? Këtë 2 javë ose 3 javë të fundit, po mundohen që të shkruaj ma shumë poezia se normalisht, sepse dua të bëtoj librin sa më shpejt. Po kush është personi parë që ja kështë dhuru librin? Momit, pasaj babit, prej antarëve të familjes më të afërt, tani qështë, momit, babit, vllaut, madh, vogël, tani gjyshës, magji, dajës. Edhe të gjitha antarëve të tjerë të familjes, por a ke lidhjen ka çdo veçanë si që ke me momin? Po, me babin e kam shumë dhe me vëllezërit. Do me thonë, vëllezërve i besoj më shumë, sepse kur nuk më kanë... Zhgënyër. Po. A dëshërën pak uj? Jo. Hajtë, falem lirët. Zbuf mirë. Vlezrit sigurisht nuk të kanë zhgënyër asë njëherë. Për qëfar thonë ata kur t'i lezojnë poezit e tua? Edhe ata si mami më motivojnë më shumë. Për shembull me japin komplimente, si do mos vëlloj mi madhë. Më motivojnë po thuaj se sa mami em, sepse ka dëshirë që të mëshe në skajtë suksesit. Dhe unë besoj shumë që do të arrish shumë suksese, duke qenë se e ke motivin dhe punon shumë për këto suksese. Haris, unë vish do të japë një sugjerim për fund. Duhet lezosh librat autorve për fëmi dhe ti mbash emrat në mend të autorve të cilët ti lezon, okej? Po. Sepse shumë rëndësishme. Një poet i ardhshëm duhet di për autorët shqiptarë. A u bu? Po.